Gelonc, Gelonc, ka Prizreni, Gelonc të irët një katon. Aty kina marrë për shoq, ka 2 markë kina, për shoq që kina marrë. 7 vetë ka 2700 markë. Me thonë drejt në atëherë ka o konë dinari, e kupton? I mushmi ka një kofer pare, dy, po s'ka pas vlerë. Dy kofera pare. Dy kofera me dinar. Po, ama vlerë s'ka pas, le din që bike, ypke, lujke valuta. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni, jeni mirë? Mirë, mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Na jemi prej Ferizajt, po në Gjermani jem nga Hamburgi. Rregull. Sa shpesh vini në Kosovë në pushime? Çdo vjet. Çdo vjet. Çdo vjet. Po, çka jeni mes vete? Unë këto e kam vlla, ato shok kemi bo muzikë për Na kena bo tre muzikë. Muzikonta. Po, na jemi kon grupi Rinia, kemi bo muzikë këto, na njohin njerëzit që kemi bo para 25 vite. Tani kur kemi dal jashtë, kemi lënë atje muzikën. Pse e keni ndërprej total? So kon koha luftës atëherë se ndërprej normale kon. Kena i ku të luftës atëherë 98-ën. Edhe po, si shmo, kua me bu muzikë mo. E u du të kemi shlu Kosovën që atëherë ekum. Keni nostalgji për atë kohë? Kur i kujtoni disa momente? Po, Cilat janë ato ndjenja? Po, kon, po dhe tash mirë është, tash, du me thonë vish atëherë, dhe tash shumë mirë është, tash ma mirë u bu. Cili ka këndua veç muzikë? Unë jam kon, unë jam Sintit, ky unë kon bas gitarës, ky kon gjizist. Bom njërë kon. Këngëtori ku? Këngëtari jo është darsëm. Është darsëm, po. Thash me na knu diçka në shesh. Jo, unë na nuk A bëni jo si back vokalista, jeni kon ai njoni? Jo, na e kemi bo muzikën, jam kon që i kom mshu Sintit, i kom bo muzikat, ama kom pas edhe dy këngëtar, ata ta shkruajnë në Gjermani, knojnë këto gjithka, knojnë. Na njojnë njerëzit që mi kon në atë kohë, grupi Rinia jemi thirr, kemi bo këto të sheshi muzikë nëpër diskoteka në atë kohë, jemi kon për Kosovë. A po më tregoni sa kanë qenë pagesat atë kohë? Në atë kohë nuk janë kon me Ja, ja ka vlejt më mirë me muzikë. Në atë kohë janë kon deri 600 marka, 700 marka. Po, me markë. Po, kanë qenë një grup i tërë dhe kur janë do ato ndoshta kanë Po. met 100. Po, kanë met pa bakshishi o kon, me s'ta harrojmë. Bakshishi gjithmonë. Ma shumë kemi marrë bakshish se që kemi pas për shembull paret prej Damaçinit. A po më tregoni sa ka qenë bakshishi më i madh? Edhe çfarë ndjenje kur merr bakshish? Me thonë drejt në atëherë ka o kon dinari, e kupton? I mushmi ka një kofer pare, dy, po s'ka pas vlerë. Dy kofera pare. Dy kofera me dinar. Po, ama vlerë s'ka pas, le din që bike, ypke, lujke valuta për para. Me një dorsëm kena marrë shumë, e na kon Gelonc, apo? Gelonc, Gelonc, ka Prizreni, Gelonc të irët një katon. Aty kena marrë për shoq, ka 2 markë kina, për shoq që kena marrë. 7 vetë ka 2700 markë. Ama e kon një herë o kon, se kon njerë të Amerikës, Zvicrës, Kasmosit, Gërbeqar. E kur kanë ardhur kon familje madhe. Na kemi qenë Po. grupi Rinia. Po. Po. A po më tregoni, a keni ndonjëri iniciativën që prap me fillu, ndoshta Tash tash pak si vonë për neve se i kem se vu ndjem trit, kun ma të mirë. Na i kem djatë martunu, qiket martune. Tash babgjyshe na po na krejt. Shko mund si djem të ri babgjysha? Ja, Rinia e ka, Rinia është gjithmonë përpara, edhe do më thonë që Rinia është të ecë përpara, respekt. Rinia duhet me pos grupin Rinia aktiv. Po, na i na qëta grupe i Pleshnija. Ja, grupi i Pleshnija, je. Si bre kështu? Se na jemi kon atë kohën përpara një grup Rinia që me të vërtet në Kosovë e kemi pas një karrierë goxha të mirë që kemi punu shumë, kemi pas muzikë, kemi bo çdo ditë. Mirë kemi ka përcy, po tani lufta kur u bo, mo, nuk pat mo. Kosovën, nuk ka normal. Ashtu. Edhe sa keni me qëndru në Kosovë, edhe sa po shpenzoni kur po vini e pju liraj. Mallaj, me thonë, nashta edhe një dy java të ri, po, me shpenzu deri 5000 që aty pare. Deri 5000, po jo. Mes me tepru një 2-3 mijë që shtot. Se vish me hongë me pisë, rejon, e kalzoj drejt. Okej, po jo. Po do një 5000 i ergjojmë edhe një 5000 Po, me morë rrugë me kejt, po. rezerva një 10000, kështu ti morë me vetë, se me vetë është pak problem. Grupi Rinia, faleminderit shumë, kënaqësi e madhe që Kënaqësi. Shumë, shumë, Edhe shumë. ju përshëndes. Faleminderit që na përcjellni. Respekt për 05, respekt. Jeni ma të mirë. Faleminderit. Respekt.